Vëllezër të nderuar, do vazhdojmë me mësimin e fikut. Libri që kemi përzgjedhur, libri Umdatul Ahkam, bazat e dispozitave. Libri I cili flet për dispozitat e fikut, duke filluar me pastërtinë, namazin, tejmumin e kështu me radhë. Libri Umdatul Ahkam është I autorit Abdul Ghani ibn Abdul Wahid ibn Ali ibn Surur al-Maqdisi al-Hanbali. Dhe këtë libër e ka shpjeguar Sheikh Uthemini. Pra shpjegimi I këtij librit, libër domethënë bazë për shpjegimin e këtij libri është Sheikh Uthemini që ne kemi përzgjedhur. Për sa I përket biografisë së këtij dietari, emri I tij është Abdul Ghani al-Maqdisi, I cili lindi në vitin 541 dhe kishte të njëjtën moshë me dietarin e njohur Ibn Qudame, të cilët kishin të njëjtën moshë dhe ishin dhe shok me njëri tjetrin, që të dy ata e kërkuan dijen dhe udhëtuan bashkarisht me njëri tjetrin në për qytetet mëdha edhe në për qytetet ndryshme. Dhe një prej shujukëve të tyre pra ishte Abdul Qadir al-Jailani në Bagdad. Pra një prej dietarëve të Bagdadit. Pastaj Ibn Rajebi në biografinë e tij përmend lëvdatat e dietarëve për të dhe hifdhin e tij të haditheve, derisa titulloi atë prisi besimtarëve në hadith. Pastaj e cilësoi atë si njeri të devotshëm dhe me besim të saktë. Për shkak se ai eci në gjurmët e selefëve, pra ndoqi rrugën e selefëve. Ai urdhëronte për të mirë dhe ndalonte nga e keqja dhe nuk I friksohej askujt përveç Allahut Azza wa Jall. Ai u përball me bidatçi të ndryshëm dhe pati dëm dhe armiqësi prej tyre. Pastaj Ibn Rajebi, Allahu mëshiroft, në biografinë e tij përmend shkrimet e tij, të cilat janë mbi 40 libra. Dhe një ndër këto libra që neve kemi Umdatul Ahkam, që kemi përzgjedh me fillu. Gjithashtu edhe ky libër dëshmon qartë për dijen që kishte Abdul Ghani al-Maqdisi. Ai vdiq, Allahu mëshiroft, ditën e hënë me datë 23 të muajit Rabiul Awwal të vitit 600. Allahu mëshiroft. Një ndër imamet e mëdhenj të hadithit. Pra ai ishte një ndër imamet e mëdhenj të hadithit, I cili shkroi këtë libër duke u bazuar në kërkesën e disa studentëve të tij, të cilët pan tek ai që kishte dije dhe ishte I aftë. Dhe I kërkuan atij që të shkruante një libër rreth dispozitave të fikut, ku ata do t'i bazoshin këtij libri, do ta mësonin pra, do ta kishin si bazë. Kështu ai shkruajti këtë libër duke u bazuar tek dy librat, Sahihul Bukhari dhe Sahihul Muslimi. Hadithet që ndodhen në këtë libër janë hadithe të sakta dhe nuk ka nevojë që neve të kërkojmë për saktësinë e tyre. Pra hadithet që janë tek Sahihul Bukhari dhe Sahihul Muslimi, dietari, autori I ka përmbledh ato, ka përzgjedh hadithet dhe ka shkruar këtë librin që neve kemi këtu. Pra si përmbledhje. Autori ka nisur librin e tij me një parathënie, ashtu sikurse është zakoni I dietarëve të hershëm, ku ata lavdrojnë Allahun e lartësuar dhe çojnë salawate mbi të dërguarin e tij sallallahu alaihi wasallam. Pastaj tregojnë arsyeën e shkrimit të librave të tyre dhe qëllimi që kanë ato me atë libër. Thot autori, Allahu mëshiroft, në parathënien e librit të tij, lavdërimi thot I takon Allahut, sunduesit të plot fuqishëm, I cili është një I fuqishëm. Dëshmoj se nuk ka të adhuruar me drejt tjetër përveç Allahut të vetëm pa ortak, Zoti I qiejve dhe I tokës dhe çka ka ndërmjet tyre, I gjithë fuqishmi, falësi I madh.
Gjithashtu dëshmoj se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, i përzgjedhur, lëvdata e Allahut qoftë mbi të, mbi familjen dhe shokët e tij të pastër dhe më të mirë. Pastaj thot, disa vëllezër më kërkuan mua që të përmbledh disa hadithe rreth haditheve të dispozitave, pra të cilat flasin për dispozitat shariatike, sipas sunetit pejgamberit. Thot për cilën thot kanë rënë dakord dy imamet, Imam Buhari dhe Imam Muslimi. Atëherë unë ju përgjigja kërkesës së tyre duke shpresuar dobinë e saj. Pra i është përgjigj kërkesës së studentëve të cilët kërkuan prej tij që të shkruante një libër, duke shpresuar se ky libër do të bëjë dobi njerëzve. Edhe në të vërtetë dobia e këtij libri është shumë e madhe, për arsye se shumë dietar kanë përfituar nga ky libër, si dhe kanë dhënë kontributin e tyre duke e shpjeguar këtë libër, për shkak se ai është libër që përmban vetëm hadithe të sakta. I lutem Allahu thot të lartësuar që të na bëj dobi me të, t'i bëj dobi atij që e shkruan, apo e dëgjon, apo e lexon atë, apo e mëson, apo shikon në të. Si dhe i lutem atij që ta bëj atë të sinqert për fytyrën e atij fisnike, e cila obligon fitoren tek ai në xhenetet e begata, nga se ai na mjafton ne dhe sa mbrojtës i mirë është ai. Kjo ishte parathënia e autorit Allahu mëshiroft, i cili gjithashtu në këtë parathënie tregon për shkakun që ka shkruar këtë libër. Ai Allahu mëshiroft e nis me kapitullin e pastërtisë. Dietarët të cilët kanë shkruar për fikun dhe hadithet e dispozitave kanë filluar librat e tyre me kapitullin e pastërtisë, sepse ai është çelësi i namazit, i cili është shtylla e dytë mbas dy dëshmive. Dëshmia la ilaha illallah, Muhammadur Rasulullah. Gjithashtu pejgamberi alayhis salam thot, buniya al-islamu ala khamsin. Është ndërtuar thot Islami mbi 5 shtylla. Shahadatu an la ilaha illallah, dëshmia se nuk ka të adhuruar me drejt veç Allahut, wa anna Muhammadur Rasulullah, dhe se Muhamedi është i dërguar i tij, wa iqamatis salat, falja namazit, wa itai zakat, dhënia zakatit, wa sawmi Ramadan, agjërimi Ramazanit, wa hajjil beiti, man istata'a ilayhi sabila, dhe thot bërja haxhit, ai që ka thot mundësi për ta bërë atë. Gjithashtu një arsye tjetër që dietarët e kanë filluar librat e tyre me pastërtinë është përkujtimi i nxënësit të dijes në fillimin e studimit të tij, që ai ta pastroj zemrën e tij dhe ta bëjë niyetin të sinqert vetëm për Allahun e lartësuar në kërkimin e dijes. Pra që ai të synoj dhe të ketë për qëllim me kërkimin e dijes në radhë parë fytyrën e Allahut Azza wa Jall. Dhe pastaj botën tjetër, që të ruaj fenë islame, pra shariatin islam, si dhe ta përhap fenë islame në mesin e njerëzve dhe ta mbrojë atë. Të largoj ignorancën nga vetja e tij dhe të largoj ignorancën nga njerëzit e tjerë, me qëllim që ato të adhurojnë Allahun e lartësuar me dije. Pastaj autori Allahu mëshiroft e ka sjell hadithet të cilat kanë lidhje me pastërtinë. Kapitulli i pastërtisë. Pastërtia nga ana gjuhësore do thot pastrim. Pastërtia nga ana gjuhësore do thot pastrim, ndërsa nga ana shariatike do thot largim i papastërtive dhe heqje e ndytësive apo e pislliqeve. Kjo është pastërtia nga ana shariatike. Fjala pastërti përdoret gjithashtu edhe për pastërtinë shpirtërore. Dhe ajo është pastërtia e besimit, e moralit dhe e veprave. Për këtë është fjala e Allahut të lartësuar, i cili thot: "Khudh min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Thot merr thot nga pasuria e tyre sadaqa,
dhe më thonë zakatin, të tahiruhum wa të zekihim biha, që ti pastrosh ata dhe ti lartësosh, ti pastrosh dhe ti lartësosh ata me atë, pra me marrjen e zakatit. Si dhe fjala e tij kundrejt kësaj ku thot innamal mushrikuna najas, me të vërtetë thot i dhujtarët janë të pisët. Pra bëhet fjalë për pastërtinë shpirtërore, duke filluar që me shirkun, kjo quhet pa pastërti. Mirë po nuk është diçka që sikurse është pa pastërti të cilat ngjiten mbas rrobave apo ngjiten në vendin ku falesh, që duhet patjetër ta largojmë me qëllim që namazi të jetë i saktë. Kto quhen pa pastërti shpirtërore. Gjithashtu thot Allah i lartësuar wa najjaynahu min al-qaryati allati kanat ta'malu al-khaba'ith. Dhe ne thot e shpëtuam atë thot nga populli i cili bënte vepra të ndyta. Pra vepra të ndyta konsiderohen pa pastërti. Pastaj autori Allahu mëshiroft kalon tek hadithi i parë. Në hadithin e parë autori ka sjell hadithin e prisit muslimanëve, ku thot an amiril mu'minin Abi Hafs Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله ومن كانت هجرته للدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Thot transmetohet nga Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu se ka thënë, kam dëgjuar të dërguarin Allah sallallahu alaihi wasallam duke thënë, me të vërtetë thot saktësia e veprave është sipas qëllimit. Dhe se çdo njeri thot do të ketë për shpërblim atë që ka patur për qëllim. Nëse hijreti i tij ka qenë për tek Allahu dhe i dërguari i tij, atëherë thot hijreti i tij do të jetë për tek Allahu dhe i dërguari i tij. Dhe kjo është shpërblimi. Dhe thot nëse hijreti i tij ka qenë për të arritur diçka thot nga kjo dynja, apo për të martuar me një grua thot, atëherë hijreti i tij do të jetë për tek ajo që ai ka emigruar, pra që ka bërë hijret. Këtu Sheikh Uthaymin Allah mëshiroft në shpjegimin e këtij hadithi na flet për biografinë shkurtimisht të Umerit radhiyallahu anhu dhe thot transmetuesi i këtij hadithi është Umar ibn al-Khattabi, prisi besimtarëve, khalifi i dytë i muslimanëve. Ai ishte thot nga fisnik i Kurejshve. Dhe u bë musliman në vitin e 5 apo të 6 thot pas shpalljes. Pra, mbasi kishte zbritur shpallja pejgamberit alayhis salam. Futja ati në islam i forcoi muslimanët. Ai mori pjesë thot në gjitha luftrat që janë bërë. Ndërsa khilafetin e mori pas Ebu Bekrit radhiyallahu an me urdhër nga ai. Pra Ebu Bekri radhiyallahu an, i cili ishte khalifi i parë i muslimanëve, e la që ti ishte prisi i dytë i muslimanëve Umerin radhiyallahu an. Umeri radhiyallahu an i shërbeu këtij posti, pra postit të khalifit, pas Ebu Bekrit në mënyrë më të mirë. Dhe në fundin e muajit Dhulhijhe, në 4 netët e fundit thotë ti, një djalosh thot zjarr putis për atyre pra adhuruesve të zjarrit, e goditi me thik thot, ndërkohë që prisi muslimanëve kishte bërë tekbir për namazin e sabahut. Më pas thot, mbasi u godit, më pas u mbart dhe e dërguan për në shtëpinë e tij. Dhe pas 3 ditësh prisi muslimanëve Umer radhiyallahu anhu vdiq në vitin e 23 Hijri. Dhe u varros pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, pranë Ebu Bekrit radhiyallahu anhu në dhomën e Aishës radhiyallahu anhuma. Khilafeti i tij zgjati 10 vjet e 6 muaj e disa ditë. Allahu qoftë i kënaqur me të. Pastaj i thotë Sheikh Allah mëshiroft,
tema për cilën flet hadithi është sqarimi i pozitës që ka njeti tek veprat. Sqarimi i pozitës që ka njeti tek veprat. Vepër quhen fjalët apo punët që bën njeriu, apo lënia diçkaje që kishte për qëllim të bënte. Pra, sikurse është leximi i Kuranit, kjo është vepër, apo marrja abdesit, edhe kjo është vepër. Por quhet vepër edhe lënia diçkaje që kishte për qëllim të bëje. Për shembull, dikush ka pasur për qëllim të bëjë një vjedhje, apo të bëjë një krim. Mirë, pa ai nuk e bën këtë krim apo këtë vjedhje, e lën. Kjo quhet vepër. Pra vepër quhet edhe lënia diçkaje që kishte për qëllim të bënte njeriu. Edhe pastërtia është një vepër sikurse veprat e tjera. Prandaj që ky hadith ka lidhje, e ka sjellë autori pra në librin e pastërtisë sepse ka lidhje me niyetin, sepse edhe vetë pastërtia që është kusht prej kushteve që namazi të jetë i saktë, ka nevojë për niyet. Edhe siç tham, niyeti duhet të jetë i sinqert vetëm për Allahun Azza wa Jall. Ndërsa niyeti, thotë shehu, është qëllimi dhe dëshira, apo është dhe vendosmëria e zemrës. Pra ajo që vendos njeriu me zemër për të bërë është niyeti. Dhe niyeti, të shprehurit e niyetit me z është bidat. Pra nëse njeriu don të falë namazin, apo të agjërojë Ramazanin, apo të bëj haxhin, nuk i lejohet atij që ta bëjë niyetin me z, porse niyeti është diçka që e ka vendin në zemër. Prandaj thonë dhe dietar që shqiptimi i niyetit me z është bidat. Gjithashtu, nga rëndësia e niyetit gjithashtu është që niyeti bën ndarjen midis adhurimit dhe midis traditës. Për shembull, nëse njeriu merr ujë për të marrë abdes, mirë po nuk bën niyet. Edhe mund të freskohet ashtu sikurse merr abdes, ne nuk themi që ky ka abdes. Pse? Se i mungon niyeti. Edhe pse veprimi mund të jetë i njëjtë, ky konsiderohet i papastër. Domethënë pa abdes. Në moment që bën niyetin për abdes, atëherë vepra e tij konsiderohet e saktë. Kjo do të thotë që çdo vepër duhet të shoqërohet me niyet, për shkak se ka ardhur innamal a'malu binniyat, ka ardhur me shkronjën b në arabisht binniyat, që do të thotë që çdo vepër duhet të shoqërohet me niyet. Ndërsa hijreti, pra këta janë fjalë të cilat fjalë të cilat ndodhet në hadith dhe që shehu i shpjegon. Pastaj shehu i bën një përmbledhje hadithit. Hijreti nga ana gjuhësore do të thotë lënie. Pra ta lësh diçka, ta braktisësh atë. Nëse thu hajartuhu nga ana gjuhës arabe, do të thotë që unë e braktisa atë, e lash atë. Ky është hijreti. Ndërsa nga ana shariatike, hijret do të thotë që të lesh edhe të braktisësh vendet e kufrit dhe të shkosh, të shpërngulesh për të jetuar ose për të banuar në vendet islame. Ky është hijreti. Pra nga ana shariatike. Tani thot hijreti për tek Allahu dhe i dërguari i tij. Ai që e bën hijretin për tek Allahu dhe i dërguari i tij, atëherë hijreti i tij do të jetë për tek Allahu dhe i dërguari i tij. Hijreti për tek Allahu bëhet duke u kthyer tek libri i tij. Duke u kthyer tek libri i tij, tek Kurani, dhe duke punuar me të. Duke ju bindur urdhrat që janë atë dhe duke u ndaluar nga ndalesat që kanë ardhur në Kur'an. Gjithashtu bëhet duke punuar vepra të mira për të arritur kënaqësinë e Allahut Azza wa Jall. Kjo është hijreti për tek Allahu i lartësuar. Ndërsa hijreti për tek i dërguari i tij sallallahu alaihi wasallam është në dy pjesë, në kohën që ai ishte gjallë dhe në kohën mbas vdekjes së tij. Në kohën që ai ishte gjallë, hijreti për tek i dërguari i Allahut, pra emigrimi për tek ai, ishte duke shkuar tek Allahu, në kohën që duke shkuar tek i dërguari i tij, duke qëndruar pranë tij, si dhe duke mësuar prej tij dhe duke ndjekur sunetin e tij. Ndërsa në kohën që mbas vdekjes së të dërguarit Allah sallallahu alaihi wasallam, hijreti për tek ai bëhet duke u kthyer sunetit të tij, si dhe duke
u kthyer tek pasuesit e tij, si dhe duke punuar me sunetin e tij. Hijreti i tij thot, pra nëse ai bën hijret për tek Allahu dhe i dërguari i tij, hijreti i tij do të jetë për tek Allahu dhe i dërguari i tij. Domethënë, ai e ka arritur synimin i cili është më i lartë, synimi më i lartë dhe më madhështor që është shkuar tek Allahu dhe i dërguari i tij. Ndërsa fjala e tij thot që kush dhe ai i cili e bën hijretin për të arritur diçka thot nga dynjaja, qëllimi me dynja është arritja e kënaqësive të kësaj dynjaje, sikurse është pasuria apo zënia e posteve, famë edhe gjërat ngjashme, sikurse janë kënaqësitë e kësaj bote. Kurse ajo që thot ose domethënë që e bën hijretin për të martuar me një grua, këtu thot shehu a ka veçuar përmendjen e gruas thot për shkak të dëshirës së madhe që kanë njerëzit thot në lidhje me të. Edhe pse gruaja është një kënaqësi prej kënaqësive të kësaj dynjaje thot, mirë po sikur thot ajo thot qëndron në një anë të peshores dhe të gjitha kënaqësitë e dynjas thot në anën tjetër të peshores. Prandaj pejgamberi alayhis salam e ka përmend, e ka veçu thot në përmendje në këtë hadith gruan. Pastaj në fund thot, atëherë hijreti i tij do të jetë për tek ajo që ka bërë hijret. Pra nuk e përmend dynjan dhe gruan ashtu sikurse përmendi Allahun dhe të dërguarin e tij, dhe kjo me qëllim thot për të treguar domethënë pozitën e ulët që ka ajo dynjaja dhe gruaja, edhe me qëllim thot që të jetë dëshira e atij që emigron që bën hijret vetëm për të shkuar tek Allahu dhe i dërguari i tij. Dhe se të bësh hijret me qëllim për të arritur diçka, pra është e ulët veprimi që bën njeriu për të arritur kënaqësitë e kësaj bote, qoftë kjo pasuri, famë, apo qoftë kjo për të martuar me një grua. Ama gruaja në vetvete, as Islami gruan në vetvete ka nderuar dhe ka respektuar dhe i ka dhënë pozitë veçantë. Kjo sa për sqarim. Dhe se të bësh hijret me qëllim për të arritur diçka nga kënaqësitë e kësaj bote apo për të martuar, kjo thotë është diçka e ulët. Prandaj që kjo tregon që njeriu do të ketë për qëllim me hijretin e tij për të shkuar tek Allahu dhe i dërguari i tij. Pra ta bëjë në jetën të sinqert vetëm për Allahun Azza wa Jall. Thotë shehu shpjegimi, domethënë i përmbledhur këtij hadithi. Thotë shehu, ky hadith është një hadith madhështor gjithëpërfshirës. Këtu prisi besimtarve Umer radhiyallahu an transmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se ai ka bërë të qartë pozitën që ka në jetë tek veprat. Dhe se ai përfshin çdo vepër. Nuk ka asnjë vepër përveç se me niyet. Pra nuk ka vepër përveç se ajo është me niyet. Tek niyeti vërtitet saktësia e veprës, shpërblimi dhe dënimi. Pra në varësi të niyetit. Pra në bazë të niyetit njeriu shpërblehet dhe dënohet. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e bëri të qartë atë për ta shtyrë njeriu që të synojë gjërat e larta. Pra që ai të synoj me çdo adhurim që bën fytyrën e Allahut të lartësuar dhe botën tjetër, si dhe të largohet nga qëllimi i ulët dhe grada e nënçmuar pa vlerë. Pastaj thot Allahu mëshiroft, pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam solli si shembull për këtë hijretin, me qëllim që të krahasohen të gjitha veprat e tjera thot me të. Andaj ata që bëjnë hijret i lën vendet e tyre dhe shpërngulen për tek vendet islame. Mirë po ata kanë qëllime të ndryshme me të cilat ndryshon edhe shpërblimi i hijretit të tyre me një ndryshim thot shumë të madh. Edhe pse vepra është e njëjta. Kështu që kush bën hijret për tek Allahu dhe i dërguari i tij duke kërkuar shpërblimin e Allahut dhe të ndihmojë fenë e tij, atëherë thot Sheikh Allah mëshiroft, atëherë ai është emigruesi i sinqert, i cili ka arritur me niyetin e tij synimin më madhështor, si dhe gradën më të lartë
ndërsa kush bën hijret duke kërkuar dynjan dhe kënaqësitë e saj, atëherë i tilli ka rënë poshtë thot me niyetin e tij te kënaqësitë e dynjas dhe në botën tjetër thot nuk do të ketë shpërblim. Pra njeriu do të bëj kujdes me niyetin e tij. Të jetë niyeti i tij i sinqert vetëm për Allahun Azza wa Jall. Nga dobit që nxirren nga ky hadith është se nxjerrja në pa rëndësisë që ka niyeti tek veprat dhe se saktësia e veprave dhe shpërblimi i tyre është në varësi të niyetit. Gjithashtu thot është nxitja për ta bërë niyetin të sinqert vetëm për Allahun e lartësuar dhe sqarimi i vlerës që ka niyeti. Gjithashtu prej dobive të hadithi që nxjerr shehu është paralajmërimi që mos të dëshirojë njeriu dynjan me punët e ahiretit. Pra mos synoj dynjan me punët e ahiretit. Njerëzit thot, dobia 4, njerëzit ndryshojnë me niyetet e tyre dhe se çdo njeri do të ketë për shpërblim atë që ka pas për qëllim. Dhe pesta, pastrimi i veprave nuk bëhet përveç se me niyet. Pastrimi i veprave përveç se me niyet, domethënë pastrohet. Nuk bëhet përveç se me niyet. Dhe çdo kush që pastrohet do të ketë për shpërblim atë që ka pas për qëllim me pastërtinë e tij. Dhe thonë arsye që autori, Allah e mëshiroft, e ka sjell dhe hadithin innamal a'malu binniyat, me të vërtetë saktësia e veprave sipas qëllimeve, që pastërtia e ka sjell pra në kapitullin e pastërtisë, që pastërtia të jetë me niyet të pastër, edhe me niyet të sinqert vetëm për Allahun e lartësuar. Ndërsa dobia e gjashtë që nxirren nga ky hadith është mësimi i mirë i pejgamberit alayhis salam, pra që i jepte shokëve të tij, dhe përsosmëria e oratorisë dhe e sqarimit të tij, sepse ai përmendte bazat dhe rregullat e përgjithshme dhe pastaj i sqaron ato me shembull, ashtu sikurse solli shembull hijretin. Pra çdo musliman duhet ta ketë parasysh këtë hadith madhështor në çdo vepër dhe adhurim që bën ai për Allahun e lartësuar. Kalojmë te hadithi i dytë. Autori Allah mëshiroft sjell hadithin e dytë dhe thot an Abi Huraira radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yaqbalu Allahu salata ahadikum idha ahdatha hatta yatawadda. Nga Abu Huraira transmetohet se pejgamberi alayhis salam ka thënë Allahu nuk e pranon namazin e ndonjërit prej jush kur ai është i papastër derisa ai të marrë abdes. Transmetuesi i hadithit është Abu Huraira, Abdurrahman ibn Sakh ad-Dusi. Ai u fut në Islam thot në vitin e Hajberit, pra mori pjesë në luftën e Hajberit dhe ka qenë vazhdimisht pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe është kujdesur për hadithet e tij. Gjithashtu pejgamberi alaihi salam ka dëshmuar për kujdesin që ai kishte ndaj hadithit. Pra Abu Huraira është nga sahabët të cilët ka transmetuar më shumë hadithe. Ibn Umayr radhiyallahu anhu i ka thënë atij, pra i ka thënë Abu Hurairas, ti ke qenë që e ke shoqëruar më shumë se ne pejgamberin alayhis salam. Pra ke qenë më pranë tij, si dhe më i dituri nga ne për hadithin e tij. Pra tregon për vlerën që ka pas Abu Huraira radhiyallahu anhu. Po ashtu është transmetuar diçka ngjashme si kjo nga Umeri radhiyallahu anhu. Ndërsa Imam Buhari ka thënë Abu Huraira ka qenë më i dituri për memorizim, pra në hifdhin e haditheve, që ka transmetuar hadithe në kohën e tij. Abu Huraira vdiq në vitin 57 në Medinë. Tema për cilën flet hadithi është sqarimi se çfarë gjykimi ka namazi pa abdes. Pra hadithi i dytë që ka sjell autori në librin e pastërtisë flet për gjykimin e namazit pa abdes. Fjala ku thot Allahu nuk e pranon namazin,
kjo do të thotë që Allahu nuk kënaqet me atë namaz që është pa abdes. Dhe namazi nga ana shariatike është adhurim që ka fjalë dhe vepra të veçanta. I pari që fillon me tekbir dhe përfundon me dhënien e selamit. Ky është namazi. Pra shehu themini Allah mëshiroft, në çdo hadith që vjen, merr fjalët e hadithit dhe i shpjegon ato në veçanti. Pra çfarë do të thotë namaz? Namazi është adhurim që ka fjalë dhe veprime të veçanta. Fillon me tekbir dhe mbaron me dhënien e selamit. Ndërsa pa pastërti që në arabisht do të thotë hadith, është çdo gjë që prish abdesin, sikurse është urina dhe jashqitjet. Ndërsa marrja e abdesit do thotë të pastrohesh me ujë, që është larja e fytyrës, pastaj larja e dy duarve deri tek brylat, fshirja e kokës dhe e veshëve, larja e këmbëve deri tek kyçet e këmbëve. Ky është marrja e abdesit. Shpjegimi i përmbledhur këtij hadithi thotë shehu Allah mëshiroft, namazi ka pozitë madhe thotë tek Allahu i lartësuar, sepse ai është nga bindjet në nshtrimet më të mëdha dhe nga afrimet më të mira me të cilin njeriu afrohet tek Allahu i lartësuar. Ai është lidhës midis robit dhe Zotit të tij. Për shkak të kësaj pozite të madhe, është ndaluar thotë që njeriu të afrohet tek Zoti i tij me të, pra të afrohet me namaz pa abdes derisa ai të jetë i pastër. Pra duhet të afrohet tek Allahu me namaz me abdes, përndryshe nuk lejohet. Ashtu sikurse ka transmetuar Abu Huraira nga pejgamberi alayhis salam, se Allahu nuk kënaqet me namazin e robit dhe as nuk e shpërblon atë kur ai është i papastër derisa ai të marrë abdes thotë. Pra, në këtë hadith duket qartë që na tregon që namazi pa abdes nuk lejohet dhe nuk është i pranuar tek Allahu. Dhe nga dobit e hadithit, pra nga dobit që nxjerr shehu Allah mëshiroft te ky hadith, është thotë se prej namazit ka që është i pranuar, ka dhe prej namazit që nuk është i pranuar, pra që refuzohet. Ai namaz që është në përputhje me shariatin thotë, ai thotë është i pranuar. Ndërsa ai që nuk është puthje me atë që ka urdhëruar shariati, ai është i refuzuar. Po kështu thotë janë edhe adhurimet e tjera. Për shkak se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: "Men amila amalan laysa alayhi amruna fa huwa rad." Kush thot bën një vepër për cilën nuk ka urdhëruar thot feja jon, apo që nuk ndodhet në fen ton, atëherë thot ajo është vepër e refuzuar. Pse është vepër e refuzuar për shembull falja namazit pa abdes? Sepse neve jemi urdhëruar që falja namazit është me abdes. Prandaj që ajo është e refuzuar tek Allah. Nga dobit që nxjerrën nga ky hadith gjithashtu thot namazi, qoftë farz, qoftë nafile, madje dhe namazi i xhenazës nuk pranohet nëse e fal atë ai që s'ka abdes derisa të marrë abdes. Edhe sikur të ketë harruar. Pra edhe sikur të ketë harruar. Po kështu edhe ai që është xhunub derisa të lahet. Pra nuk pranohet namazi. Dobia e tretë që nxjerr shehu nga ky hadith është që namazi i atij që nuk ka abdes është haram. Do të thotë që nuk lejohet falësh namaz nëse je pa abdes. Derisa thotë sa të marrë abdes. Sepse Allahu nuk e pranon atë thotë. Dhe afrimi tek Allahu me diçka që nuk e pranon thotë është kundërshtim për të dhe është një lloj tallje. Pastaj thot nga dobia e katërt që sjell shehu është se njeriu nëse merr abdes për namaz, pastaj futet koha e namazit tjetër dhe ai vazhdon thot të jetë i pastër me abdes, atëherë ati nuk i obligohet që të marrë abdes përsëri. Por se i mjafton abdesi që kishte, mund të fali me të 3, 4 apo 5 kohët e namazit. Dhe dobia e fundit që sjell shehu nga ky hadith është madhërimi i pozitës së namazit, nga se Allahu i lartësuar nuk e pranon atë përveç se me abdes, pra duke qenë njeriu i pastër. Pra pozita e namazit duhet madhëru. Dhe njeriu duhet që ta falë namazin me abdes dhe kurse si mos ta falë atë pa abdes.